ka të bëjë me pjesën e vlerësimit dhe programore. Ta thonë, shefi i kabinetit ministrit e ka pagën më të madhe se sa drejtori i SKUK-s, jo krejt SKUK-ja, krejt ambulantat edhe krejt spitalet në Kosovë. Sa duhet ta kesh drejtori SKUK-s? Jo, jo, nuk ka rëndësi. Sa ka para parë këtu? 10.8 e ka shefi i kabinetit të ministrit, 10.8 koeficientit, 10.6 e ka drejtori i SKUK-s, që përfshin krejt spitalet e Kosovës e gjithçka. E përgjithësi. A jem normal? Yes. A jem normal? Do më thonë, unë përkallëzoj pamendësin në vlerësim. E kjo pamendësi nuk mund me konë pamendësi programore, që e thanë është a kolegu, po dojnë me shkatru. Unë nuk besoj se dojnë me shkatru. Unë besoj në padije ose pa informim për shkak mungesës dialogut. Nuk shta për shkak se për herë parë jo në qeveri, edhe nuk e dinë se shpesher kur e hapë dialogun në shoqënim, me shtresat, me sindikatat, edhe mëson shumë qka edhe eviton shumë gabime. Se kjo gabimi madhë, këto së në tarë, si tonë asë kërë ministri, asë kërkush, edhe nuk o fake news. O, shoshtë, kjo është mundësia që për ta që ta debatojnë të bërë.